Desatando o Pedro. Na forma NJC. NJC. Vem decat. Vabbè, gelbarimin geset i vem na forma e geteve tvogla. Sepse kurte gjyroset do të dali dhe më mirë me anën e bojrave. Duke para dhe nga vena, degët dhe lojën e pëmëve. Kështu, ju fëmijë të dashur, bëni një pemë shumë lehtë. Pasi ta keni vizatuar, juve do filloni me ngjyrimin. Ngjyrën e trungut dhe ngjyrën e gjetheve gjelbërimin ose kurorën e pemës. Pra, besoj, këtu e kuptuat dhe jeni të kënaqur në shpjegimin që mësuesja po bën për një pemë të thjeshtë. Dhe, përsa i përket gjelbërimit poshtë, përsëri me disa qethe të vogla, por të gjata, ti nxjerr kollaj ose lehtë gjelbërimin tokën aty. Krijon edhe lule që ne e mësuam lulen me anën e gjetheve. Pra, kjo është krijimi i një peme të thjeshtë nga Ana ime.